Rikthehemi në pjesën e tretë të Politiko, duke folur për Mitrovicën, ose një burr nga Mitrovica që quhet Xhafer Deva, që i ka dhënë shkas një ngjarje dhe ka përhapur një jehon, e cila shkon më thellë dhe merr në bisedë implikimet me historinë, rishkrimin e historisë, si duhet ta shohim atë, çfarë janë këta burra që kanë bashkëpunuar përkohësisht me një qeveri si ajo gjermane, naziste e kohës. Janë patriot thonë disa, disa ju veshin vetëm gjaketën e bashkëpunëtorit dhe kolaboracionistit. Unë në këtë pjesë fundit duhet të diskutoj me panelin e nderuar, një gjë që mua më ka bërë përshtypje, që kur flitet për fenomen ose figurat të smajtës, këtu në Tiranë ose këtu në Shqipëri, ka gjithmonë një lehtësi për t'i pranuar nderimin ose për nderimin ndaj tyre, ndërkohë që sa po ka një element të zgjathës dhe po deshet e fillojmë nga fundi, nga një monument i mbretreshës Geraldine të instaluar në Tiranë javën e fundit, ka një lloj parehatie për të mos folur pastaj për zogun, për të mos folur pastaj për mitat frashërin dhe me radhë për Anton Harapin, Gjergj Fishtën, Hilmosin e Merad. Dhe paradoksi është ky, pra, pse nuk ka vend në histori për një pjesë që duam s'duam është pjesë e historisë dhe pse shihet vetëm me anatem, profesor. Atëherë Zoti Lela, këta personalitetet që ju përmendën i ka sjellë majta politikisht, po them. Edhe Ahmet Zogun, eshtrat e ti, Zogun e ka, kur ka ardhur i biri ti, e dim të gjithë. Jo, në dim të ka sjellë qeveria, që është sjellë, e soli ishte Berisha kryeminist. E ka fjallë për këthimin e familjes për të rrërë. Për shumë që të ta merë dhe nga Parisi. Shiko, për Zogun, eshtrat kanë arru në kohën e sot djathës. Kumë është i familja që eshtrat e Zogun të vinë në Shqipëri, edhe për monumentin pati diskutime, sigurisht, mitat frashi gjithashtu u sol në kohën e qeverisë socialiste. Rama, edhe Qeremej, Vlora, gjithashtu është sjellur në kohën e qeverisë socialiste, sjellur varrosur kanin, më duket. Kështu që, po historikisht, pasaj, problemi është i Geraldinës, për cilën unë jam kundur. Për ato edhe unë jam shprehur. Jeni kundur për Geraldinë? Që të është prehen në tokën e tyre. Po për Geraldinën pëse jeni kundur, profesor? Po, më thua çfarë ka bërë, do më thua çfarë ka bërë, që të më bindesh? Unë di vetëm një gjë, edhe i vëfajnë pikërish Geraldinës, se në datën 6 prill, Zogu deklaroj që do vesh opingat dhe do dalë në malë, do rezistoj kune vitarisë. Sa kështë e lindrë është kreta... Një mi e pleja të mirë, do pësi një zore, feblesh ju menë, dhe francesi. Leoni që të zonë. Me mbretin e Serbisë, që kishtë e fanë personale, familjare, ndryshme. Këshu, një po themur, një deduksioni imi është që ja ka mbushur mëndjen Geraldina që të higi mos realizoj projektin e ti për të organizuar rezistencën kundër italianëve. Këto janë një çik edhe do të thosha, më falë do të dhe majmullëshe që ne bëjmë me shumë mitës. Ne imitojmë, po imitojmë gjithmonë keqë. E mitojmë dhe gjëra për të mëdha, kjo është në një gjë. E kuptonë, në rastin konkret, po them, nuk ka bërë Geraldina në një gjë për këtë vënd. Ka bërë shumë se ka buste dhe emra rrugës në Shqipëri. Nuk e di. Edhe ato të iqen, po jam vënd. Pak metra më tutje bustit Geraldinës, që vendos tani, është rruga Ibrahim Rugova. Dhe sa marrë rruga Ibrahim Rugova është rruga Brigada e 8 në mes Tiranës. E kupton të një? Ka marrë pjesë në qlirimin e Tiranës, me sa dhjem. Ka marrë pjesë. Qlirimin nga okupatori nazistë. Po është dhe mëslim shyri e tjere tjere. Po mëslim shyri është vrarë. E gjithë hapsira... është dëshmorë, është hero. Enderime, festimeve, është mbi ngopur me simbolik të majtë. Që nga fesat komtare... Këto gjera po regulojnë, unë jam në një komision në bashki, edhe jemi bashkë në atë komision,
kemi konstatuar, ka dhe budallëqe të bëra në kohën e demokracisë. Do i hiqin ca emra rrugësh. Po janë qesharake. Do i hiqin ca emra rrugësh, profesor, do i hiqin ca emra rrugësh, do i shkualifikoni disa. Është gjykuar, në qoftë se ka një shkollë, ka një sheshë, na thoni ndonjë se nuk ka pse të ketë. Na bëhet kurioz, na thoni ndonjë, edhe pse ndoshta si ka pa. Jo, për këtë është kompetent. Kush është në jo, jemi disa, gjithë problemi është që ne kemi konstatuar vonë se nuk kemi qenë pjesë e kësaj gjëje dhe nuk ishim gata të dinim që sipas ligjit ta nuk e di çfarë është që një familja propozon unë qënë në bashki, ti vjetë një familjarit të vetë, më thënë unë qënë bashki të vjetë. Më thënë është një gjithka që nuk shkonë, ose institucionet të cilat qënë... Komunat e Tiranës i keme babalarët e kryetarët. Po, dhe gjithë që ja. Ose gjithë babalarët. Jemi përbanorë masë në njetës, më fajta. Kjo ka në masë në njetës. Në fakt kanë sfatuar një regulore, një ligjë, nuk është se kanë bërë bashkia e Tiranës, nuk është se ka shkelu në... Kështu ka qënë dhe kam prit propozim nga familja. Dhe shi nuk mund bërë, nga një familje janë 3-4 veta. Të të njëtës familje në përgjithë Tiranë, të ashtë të lutëm, gjenjë, e kemi dhe vështirë. Do ikën ka do zemruar, pra ishë krye komunarët, do jenë të zemruar me komisionin të uaj. Jo, nuk... Që së është komisioni i fesës e t'i kadere, është komisioni i heqës e emrave të rrugëve Tiranës. Jo, të fënjes dhe të gjetjes e personajë, për shumë dhe u kërkua, nuk ka emra grash. Gra që të kenë emrat e rrugve, ishte shumica, por munduam të gjejmë dhe gra që kanë kontribute. Jo, Geraldinën nuk ka kaluar. Po mendoj se nuk ka kaluar, është bërë, është vendim nga lartë. Shumë në kohë rrugë, por... Vendimi fuqishëm, është kompetent. Është tatore, nuk është rrugë. Ka disa rrugë, por ishin... Ka disa rrugë, por ajo që është që nuk duhet jetë, nëse ti ke dhënë jetë për qlirimin e vëndit në një gjëtë tjetër që mund tjetë, jashtë Tirana është e gjithë Shqipërisë, të kuptohemi. Por nuk mund tjenë të gjithë në Tiranë, shqit lutem, që ose e vrarë, ka ndodhur diçka... Ju se keni këtë kuotën 30%, që 30% du t'jenë emra grash të rrugëve. Jo, nuk ishte me kuotë, por me që se unë jam vërëgjë. E kemi pas, këtë shqetësin... E unë duham ta regulojmë pak... Kemi dhe nga bote artit e kulturës, plotë. E vini re ju këtë që unë thash, po profesorës mu përgjigjë plotësisht, dhe një përgjigjë, po që për elemente dhe akte ose fenomenet të smajtës ka një pranim. Çfarë sepse jemi mësuar... Ndikimi intelektual që vjen nga trashëgimia e dekadave të shkura... Sepse kemi 25 vjet, ato kemi gjuar, është më lehtë për veshin. Për të ndalur të nepotizmi të them një detaj anekdotike, pasaj të vite të thelbi çështjes. Ka qenë një rrugë tani i bie te Unaza Re, që quaj në Gjokonomi, i cili ka qenë drejtori ndërmarjes ndërtimit 21 vjetori. Ka qenë një teknokrat i kohës komunizmit, njëri normal, ndoshta burri mirë, kam dëgjuar. Në bashkinë socialiste, në mini bashkinë socialiste të kombinatit, ku Sajmir Tahiri ishte edhe drejtues politik, heqin emrin e Neçekonomit dhe vën emrin e vllajit të ca deputet, ca që u bën deputet me PS-n dhe që dolën të inkriminuar edhe bën dhe burg pastaj. Vini nga puka. Pra, edhe nepotizmi, do më thënë, dhe ka një ndryshim, një PS ideologjike, ala Gramoz Ruçi, nuk do pranon të kur të vinte një, emri që është vënë ka vdekur, nuk e di nëse është i përfshirë me botën e krimit, apo jo zdita, dhe me zotë i binë qafë dhe vdekur, por që të heqi të vërë atë pukjanin e ngatruar me vlezër, me qështje, me gjera, po që u këthujen kratë PS-së, e ndimuan Edi Ramën të fiton të 2013-ën. Dhe dhe ishë atë një PS tradicionale, ala Gramoz Ruçi nuk dhe bënde, të regon transformimi që ka pësuar, dhe jo detyrimisht për mirë, në kohën e tanishme të udhëheqësit aktual. Një majtë liberale është më mirë për të diskutimin tonë, një majtë konservatore. Në këtë pik ka dhe nepotizëm në gjëre, në falë. Ata polana të më mbijemër që fillon me fë, mund të lëndë Gjafer Devën e majta liberale. Këtë doja të drejtoj në vel, por këtu heqin një figur të traditës tyre, që është
dhe vën me nepotizëm, vën një person që nuk është figurë. Nëse është problemi nepotizmi, ashtu është. Po, jo, ai është dhe argumenti sepse kam studiuar këtë gjë. Kalkulimi elektoral s'ka qenë nepotizëm. Jo, atë kanë. Do fitojmë këtu në kombinacë me këtë infrastrukturën e lagjes sepse kishte hedhur disa kamion me çakull aty dhe i vënë emrin e rrugës, tani s'po e them se për arsye. Pra ka gjëra të tilla dhe unë shpresoj tani pavarësisht kush është në pushtet. Që me, pra, me komisione njerëz të serioz, dhe me kritere, dhe me kriteret pranush, urdo? Kriteret pranush me të ketë një normalizim. Unë nuk do isha për Muslimshyrin, ai sa e njohët Muslimshyrin, nuk e merit, nuk është e nivelit, si që thamë rastin e gjimnazit. Është një rrugët kryesore të Tiranës. Si rrugët, se nuk e që unë jam rritët. Nuk ka qenë ashtu, ka qenë ashtu. Duhet një dekomunizim. Jo, ai ka ngjegur se ti ai. Jo, edhe po ta hiqësh Muslimshyrin do i thonë, nuk Alçak Xhi e një. Është një si 21 vjetor, 21 vjetor. Po mitni e majta e djathta, sepse ne kemi përjetuar, domethënë një lloj revanshi mbas 90-s ky debat do plasi dhe ishte goxha i fortë, i ashpër, pozicionuar ishin në dy akrat edhe. Dhe më ka kam rastisur, do më thënë, bazuar në këtë ndjesi që kisha me një deputet gjerman të social-demokrat, edhe pytare, si e shikoni ju Bismarcku, një figur klasike e zdjatë, nuk, dhe vrasi më një fare, tha, nuk ndjem as një pasion politik për figurat të tila, nuk e pyta për Hitlerin, për gjerët, por për Bismarcku. E pyte për Marxin, e për Engelsin? I kanë rrugët. Ja, ka, jo, kanë në shpinë. Jo, po, a ishte i majtës, edhe unë e pyta për një figurë klasike të zdjatës. Dhe për Marksi, shiko, me Marksi ka sjell paso, Bismarcku nuk mbahet, nuk ka as një ideologji zbatimit cilës ka shkaktuar vuajtje, krime dhe vuajtje. A i ka ndërtuar shtetin Gjerman nga Prusia, e bëri Rajhun e parë, Rajhun e dytë, më falë, dhe ka futur sistem dhe pensioneve, një reform absolutisht social-demokratike. Por ama klasik Junki, isë dhja, dhe tha, nuk kemi as një netët social-demokratët, as një sentiment negativ, edhe sepse, edhe kryesisht sepse, jo edhe sepse, kryesisht sepse ka kaluar kaq kohë dhe ne kemi distancën e dur që t'jemi intelektualisht dhe moralisht të ftohtë ose të ekuilibruar. Sigurisht. Pra, tani, po kthehem të Shqipëria, mbas kësaj introdukte, e them që kryeministri, në kohën e kryeministit Berisha, u inaugurua në fund të bulevardit Zogu i parë, shtatorja e mbretit Zog. Dhe kur erdhi Edi Rama për shtetin 2013, mediat filluan buçonin do i vënë litarin, do ta heqin, do të bënë pati një tentativë për ta rrëzuar. Pati një tentativë, një kshu u raportuaj që pati tentativë për ta rrëzuar. Të majtët janë më disiplinuar. Kjo nuk po ndoshta është kjo. Tani shikoj kur inaugurohet shtatorja e mbretëreshës Geraldin, kemi drejtuesin politik të Partisë Socialiste për Tiranën. Pavarësisht se kush është ai e çam vlerësimi i kamun si politikan për gjërat që ka bërë, unë e shikoj këtë si një hap normaliteti, ose faktin që kryetari i Partisë Socialiste, njëkohësi shef qeverie, mbajti fjalimin në rivarimin atë të mitat frashit që e çoi një antar i Partisë Demokratike, ai bëri gjë dhe u agon dhe pak u mor vesh sepse Rama e mori me media vetë. Pra, në unë shoh një tendencë normaliteti në pranimin e gjërave që duhen pranuar për te pasionit imediat. Por, i mbetëm asaj që thash për pare, që çdo rast duhet parë në vetë vete, në kontekstin e kohës. Një njëri që ka kryer krime, nuk do meriton të glorifikim, nuk rehabilitim dhe aqë më pak glorifikim. Një njëri që ka bërë gjatë gjithë jetës vetë një aktivitet për të lavdërushëm, por një moment caktuar, ka bërë gjërat të qërtushme, duhet ishin proporcional. Zotë Popo, ndër këta emra që po përmendim, Xhafer Deva, Recep Mitrovica, Lef Nosi... Jo, jo, po nuk janë një lojë, nuk janë një lojë, unë e thash. Të fërmulli e gjë, zotë të një të një ratë. Midis Devës dhe Mitrovica, po merë Lef Nosi. Cilit për tyre do përdojnë një emra për të vë një rrugë në... Për te konfikin interesit se unë me Nosët nga kam kërshi edhe me Lef Nosin. Ka qenë një gjë shumë pozitive që Kuvendi i Republikës në vitin 2006, pra ishte topalli i dha medalje, po. I dha një medalje që një ndër katër figurat që i dha medalje, që era parë që diskutoi. Dhe sot e kësaj dite në Elbasan, përgjatë murit palas është statuja. Dhe aty bashkia ka qenë që ka një rol në atë, është ka qenë herë majt, herë PS, herë PD dhe Lef Nosi krahas tjerëve, po marrim Nosin si është figurë e shquar që po t'ishte gjallë, po t'mos e këshim vrarë komunistët, si regjent,
do na tregonte ndoshta edhe ku është origjinali i dokumentit pavarësisë. Sot nosi nderohet dhe unë shpresoj që ky nderim i vonë i nosit të jetë i bazuar në një konsensus gjerë politik. Pra unë e shikoj interesin, por ama ka të dominimin të majtë djathtë që e përmenda, për cilën profesor Gjufi flet me shumë kënaqësi. Zot Lef Nosi është dekoruar, po motivacioni nuk besoj, nuk është vënë motivacion që ka qenë antari regjencës në kohën e pushtimit nazist. Është motivacioni të regon kontributin e ti patriotik, pa dyshim, që nga kohë e qeverisë Ismail Qemali. Kulturore. Tani, edhe unë po i përgjigjem kësaj pyetje. Për çështjen e Geraldinës, siç ka kaluar, nuk e di si ka kaluar, është një vendim politik, themi, nuk është një vendim. Do kish kaluar të paktën edhe ne, komisioni. Jo, s'kishim besoj, jo. S'kishim punë. Si komision. Kontributi vetëm me emërtimin e nesër. Nëse më lejon profesor, kontributi i Geraldinës, e di cili mund të estetizimi i hapësirës, jo dha që po kemi pas zonja tona, kemi pas zonja tona. E bukur shumë ishte pas motrat e zonë që kanë qenë princesha, e ka qenë në një vend me dominancë muslimane, i ka pas dhe ajo simbolikat e veta, se nuk është e thënë që t'jenë materiale të gjitha kontributet. Është ndryshe e roli mbretëreshave të tjera. Kanë kryer, kanë kryer veprim të ri, ba mirë se kupton, kanë bërë veprim të ri, ba mirë se kupton. Ka për kompatike të fritë. Po pres nga ty se ti je te kurse te bloku zogjis. Kurse komisionin ton legaliteti po them ku jemi dhe me profesoresh Nikën. Ne kemi, për shembull, edhe me debate, me diskutime, edhe për Medifrashin, kemi vendosur, domethënë apo jo, të vihet emri një rruge Medifrashit, i cili është ky është lajm. Është ka periudhën e tij, është memoria, po them, në këtë aspekt, është memoria e shtetit shqiptar, ai ka qenë që nga 12-a e deri në fund, po them, deri në 39-ën, pa atë dhe ai periudhën që u vu në krye të regjencës, padyshim negative, e pa justifikuar, jo inteligente, është mbi të gjitha jo inteligente, por ka periudhën tjetër për të cilën ne nuk ka pas ndonjë debat të madh, është diskutuar, jo po, pasaj po. Ka ndonjë emër tjetër që ka ngjallur debate? Ka plot që kemi diskutuar. Ne debatojmë për të gjithë. Ne debatojmë për të gjithë. Por kësaj rast, domethënë, mund të thyes sa është përbërja komisionit të bipartizane? Personalisht kam qenë një anëtar partie, po besoj se asnjë. Jo, nuk kuptoj bipartizane, kur them partizane, nuk them partiake. Ne ra pa kompetencë. Jo, jo, shikoj, ne me kërkuam që në fillim, edhe pse ishim një grup më i madh, Alfred, ishim një grup më i madh, kërkuam që në fillim na jepesh një CV ose një shkrim i shkurtër i këtyre personazheve, sepse nuk i njohim. Do të thonë, ka emra në rrugët aktuale. Që ishin rrugët, ose kur vini propozime e njëf komuniteti. Po kush është komuniteti që e njeh kur njerëzit nuk dinë asgjë? Kështu që në këtë drejtim kemi vënë një lloj nëse si njihen historianët ata. Po dakor. Ka një komision historianë që nuk i njeh, hajt më pafshim, sa do të një komunitet. Por duke qenë që ka vota ata njerëz, më fal, kanë. Duke qenë që ishte rregulli apo ligji që propozonte komuniteti, institucioni dhe familja, ne duhet ta pranoni kjo, po i kërkonim, sillni, çfarë ka bërë ky njeri, ku ka qenë, çfarë ka qenë, sepse të paktën të dihet. Kemi qenë të mendimi që në pllaka të vjet edhe ndoshta dhe profesioni, ka qenë inxhinier, ka qenë mjek, thot një gjë shkurtër. Në vend të ndryshme, sepse duhet. Kanë që jepet edhe çfarë ka qenë. Vjen puna për stan. Praktika se nuk e din njerëzit. Po nuk e din kush është. Po kam shkruar Woodrow Wilson të statuja, mirë po jo të gjithë e din kush është. Ne e dinë për atë. Kur bëhet fjalë për shtatore, Tirana është si kryeqyteti i Shqipërisë është shumë e varfër në shtatore, në vepra, po themi në skulptura, në që zë da thoja këshu. Në 100 vjetorin e pavarësisë, në muzeun kombëtar, përveç se erdhen ato të armët e Skënderbeut nga Vjena, u vunë disa shtatore, që unë nuk e dija kush i kishte bërë dhe çfarë ishin. Afrohen gjithë njerëzit dilnin në fotografi atje. Ishin të etur të dilnin në fotografi të ca gjëra që nuk ishin edhe vepër e bukur, ishte shumtuar, por gjithsesi njerëzit dilnin. Ishte mbreti Piro, Bato, Teuta, Genti, Agron, ishin mbretrit apo princët i lirisë. Se si kemi në këta në vërru?
do bëj komisione në këto këto shtatore përfunduan te ai hoteli që kanë mbaruar ku shkon për në Rinas, janë vënë atje larg. Kazinoja, kazinoja e pa. Dhe në tentativ. Komisioni pas ka punë. Jo, pronari i asaj ndërtese i kishte dhënë uha muzeumit këto për t'i vënë në 100 vjetorin. Tashti nuk kushtonte asnjë gjë që këto shtatore, sepse unë nuk flas dot për të mbretit dhe të mbretreshës, jam në konflikt interesi familjar. Edhe me mbretin? O, me të mbretin. Këto asë ishë me piron, me matë të tjera. Jo, nuk da ishë darë, jo. Jo, ishë darë, nuk flasë për këto. Ka në për tiran të marë të tjilë që thonë që... Po, e kam, kam takuar më njërës që vinte me letra... Ka një lidhje. Vinte me letra në arkiv, thoshtë jam i Skënderbeu, të këshu e ashu, njësat. Por, kishime me mbretreshën Donika, bashkëshorte në Gjergj Kastriotin, që mund t'i bëj. Me gjitha të, në mjedisin shqiptar që neve ende sot mbas mbarimit luftës dytë botërore vazhdojmë ende t'i kemi, më mirë do t'ishte që personazhi vinë nga bota e politikës, duke përjashtuar Ismail Qemalin, themi, dhe Gjergj Kastriotin, i cili s'ka asnjë monument për turbin po ishte nga muzeu, ajo ishte për muzeu, do të isha për personazh të kulturës, po se kanë kortë, kanë të trashëgimit historik, do bëjë një Tiranë, kompleksit e sheshit Nën Tereza, kur është ndërtuar ato që ka shkallare dhe ato bazamentet, ka qenë për të vënë shtatore. Shtatore të Pjetër Budit, Frank Bardit, personazheve që vinë nga kultura, nga arti, nga e kaluar ajo. Do të thotë personazhe... Pra më pak të pushkës dhe... Jo, personazhe se në një anë është Ahmet Zogu, në anën tjetër është Shant Prishtina. Të dy kanë bërë atentate njëri tjetër kushe vrau për para. Pjesë e historisë. Pa ne temu që historia jon është e kaktë. Unë thema, jemi të zotët për të bërë vend për gjithë, më, por atë që e pyete dhe që sa Heraldi më përpara, në tavolina flasin ndryshe, në shëqirin e ngusht ndryshe, në studio të leve. Shiko, kompleksimi... Të futosh në internet dhe të jesh pak kolaboracionist, të hanë mëlqin si Prometeu. Por e gjitha kjo vjen nga një e kaluar, kur tekstet e historisë Shqipërisë, dhe fatkeqësisht dhe në Kosovë ashtu ishin, vetëm 5-6 emra kishin. Njerëzit nuk ishin mësuar të dëgjonin, sidomos brezat e rinj, sepse më të vjetri dhe e njihni me difrashin, nuk është se nuk e njihnin, apo lefnosin. Brezat e rinj u mësuan që 5 emra të mirë edhe 150 të këqij. Që duhet detyrimisht të ishe okshu ashu, duhet edhe në tekste të thoj, dhe pa ditira... Nuk ka përshemi që duhet një emision tjetër, duhet me juftu njëherë tjetër për këto, si dori restaurohet Tirana... Kujtesa historike e një populli, në mënyrën se si shkruaj një tekst me detyrim nga Komiteti Qendror, ata që vini edhe të periuda që studion të Blumbi, që ishte mesjeta që s'kisht asë një lidhje, që të kishe një ndërhyrje ideologjike. Ose për të thënë pastaj që popuj slav dhe të rrimishti kemi pasur miqe, gjëra që nuk shkonin, ka ardhur duke u përmirësuar, të themit vërtetën, nuk është ajo që ka qënë. U thamë 59 në e u hoqë pasaj. Filuan. Por, këtu të të them një gjë të fundit për Qafer Devën. Me qënëse, a i namlodhi. A i namlodhi sot. Në farë, duhet të ambyllë me Geraldinën. Jo, unë jo. Duhet në periudhën që vjen ushtria Gjermane dhe neve jemi, po themi, në thojza jemi neutral, përpichemi, këta burra thonë që neve duhet të shpëtojmë sa është mundur dhe Shqiprin, ka një moment shumë të veçantë. Ushtria Gjermane këtu, autoriteti Gjerman, komunikon me autoritetin Shqiptar, në mënyrë zyrtare, me cilin, me Bankën Kombëtare të Shqipërisë. Ka një korespondencë, një letër këmbim, shumë zyrtar kur kërkon. Ta shi kur e lezon, mas ka një vjetë është thua, po mirë, ta nuk e pas kanë vënë dorën, ajde merë dhe ikë. Dhe
fal këtyre burrave në Shqipëri nuk u vendos marku i luftës, marka i luftës, që do të thoshte shkatrim përfundimtar i ekonomisë shqiptare. Gjë që u bë marrja e rezervatarit, pra. Dhe gjë që u bë fillmas luftës me bashkimin monetar me Jugosllavinë. Do të thotë që duhet ja themi edhe ati që bëri këtë dhe tjetëri që bëri këtë, për të dhënë për të kuptuar që të fillojmë të largohemi, jo të jemi... Shumë pike rëndësishme. Êshtë jashtëzakonisht rëndësishme. Kapri, e ndjenti këtë anatemën ndaj nacionalistëve dhe nderimin ndaj partizanëve? Ju në emision kontribuat pak për të... Së të është për të luftuar pak të hemogjeninë e majtë që është, sa të gjuam dhe nga profesor Gjufi që pas ka rënë dakord t'i japri e mërë një rrugë me i di frashë. Tu në jemi të hapëm? Kam dhe unë serion serion? Kam dhe unë shëllim të mija. Ky është e lajmi. Ky është e lajmi i emisionit dhe shumë mirë bënë. Dhe u mendoj që nuk bëhet vetëm me komisione kjo, por shumë e që diskutohet, Tirana veçanërisht ka nevoj për një lojt dekomunizimi të thellë. Qendra e Tiranës, rrugë kryesore, mbajnë emra pa vlerë. Kuptimin që nuk i përgjigjen... Pardok Biba. Nuk i përgjigjet. Rruga ku kam jetuar në për shumë vite me qira, Maliq Muço, afër cirku Tiranës, është një ishë punojnë si sigurimit. Êshtë vranë kavaj. Për qërë të një ishë punojnë si sigurimit që është vranë. Dëshmori luftës. Dëshmori luftës. Jo, i sigurimit, të shëve informohu. Dhe mua është në 25 në tani, nuk e disë nese, është, janë disa Maliq Muço. Në kostë të kavajës është vranë. Në shmori luftës. Mirë, tani në qëndër Tiranës një emër i tjilë, nese, nuk do të kemë personale. Po qëndëra tani është relative, qëndëra, s'ka qënë qëndëra e gjështë, ajo ku është Maliq Muço, ka qënë periferi e Tiranës. Duhet jemi të kujdesshëm. Ka ndjesi personale të mdha për të qëra. Unë e kam pasu shpeshti, që madhe më po për të regoj një ndjesi personale. Kur ke vizituar Bunkartin, si të shdukur, se unë kam hyrë të Bunkartin dhe kam dalë me ndjesin që kur aji muzeum është bërë për ta lavdizuar, për ta glorifikuar kufitarin dhe rojtarin e burgu dhe qene kufitarin. Ka ndërtuar qeli imaginare, uniforma të shkëllqyëse, pikrish, pra tjemi lojë glorifikimi që njëri nuk percepton e represionin dhe dhune diktaturës, por përcepton një lloj shkëlqimi të saj. Po të mos jesh njëri i lexuar, deri në thora, ky komunizmi pas ka qenë brillant. Është ndryshe pavioni tek muzeu historik, që është më i kuruar më mirë, pra jep të përshtypjen e dhunës, e ndryshe këto, ose më i kujdesshëm shtëpia me gjethe. Pra duhet pas të kujdeset e këto. Për ta përmbyllur, po të regojt një ndjesi personale. Kur jetoja pra afër rrugës Maliq Muço, kalojt e rruga Mine Peza, dhe kam biblioteken Misto Treska. Tani, Misto Treska është direkt i përfshirë në vrasjen e gjyshit tim. Në këpëtojnë, në 24. Ishe komisar politik i një batalja. Këshën nga vërte personale. Ku ishte gjyshit? Si, ku ishte gjyshit? Ju ishte ku ndodhe? Në shpinë e vendodhe. Në shpi ishte? Në mokrë, në dunitës të mokrës. Nuk ishte i veshur këshu? Jo, nuk ka që, jo, gjanda, ja. Nuk ishte kolaboracionist. Nuk ishte kolaboracionist. Mistoja është dhe në trupin kursë për lefnose dhe në nërë. Përfundojnë dhe që nga interesant. Ishte njëri me shkohë, për atë e vinë. Ati e kapet, në mokër kapet qeta e Haki Bloshmit, një balisti njohë i zonës, dhe në qetë me 400 veta, dhe gjyshi me një nga djem të vetë. Ishte balistë, ishte pjesë e qetë. Nacionalistë të sonë. Po, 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 pa tjetër. Po mirë, këtë për të pyesim. Nuk që e intelektual me libra në Pogradecë dhe shkuron dhe poezi. Po pëse qërë rëndësie ka kjo? Po ishte angazhuar. Ishte bërë shkollë. Mund të vrite në përpjekje, kur del? Jo, një sekund, më lërë të thema dhere. Po kur del i armatosur? U bëj një përpjekje ushtarake dhe u kërkoj pjesës tjetër të dorëzoheshin. Dhe gjyshi im është dorëzuar, masë ka qëndruar disa ditë një shtëpi, është dorëzuar me gjithë djalin e vetë. Dhe u vranë pasi u dorëzuan, duke mos respektuar të... Ka dhe në urdën për vrasin e ti, i lehoj vetëm djalin e vetë mos... Me ke qardje, po duhet parë që nuk jemi të informuar. Nuk e ditë se qaj ka dalë, qa ka bërë, ka bërë gjithë, ka bërë gjithë. Njarja dunitës është dokumentuar, vrasja ki Bloshmit nga brigate e parë dihet të një. Kjo masakra e dunitës të mokër, që është bërë në mars të 24. Dhe një nga të 14 vrarët është dhe gjyshima. Tani, komisari politik që merë vendime në vrasës e ti, ka ime në... Tani, kjo njëri u bë shkrimtar, poet, u bë diplomat në kone diktaturës. Jo, ishte në përpara.
ishte i formuar ministri tani. Ka qenë një nga njerëzit më të formuar. Tani çfarë pyetja ime është kjo? Çfarë raporti do të bëjmë me krimin? Ky është problemi. Se ne vëmë një standard me Xhafer Devan tani. Ka bërë, po ka një problem që është pjesëmarrës në krime. Dhe ne këtu distancohemi. Me të tjerë çfarë do bëjmë ne? Po na çudit me kjo 23 ka pjesëmarrës në krime, no? Po intereso, ai është komisar politik. Po dhe i madh ka vrar gjatë luftës, ka qenë partizan, ka vrar gjerman. Nuk e di pa pris, po gjerman ka vrar. Mo ta themi nëse ne kemi një familje se po le tani, do ndajem, jemi në këtë moment. Tani jemi në vitin 44. E dini ju që e ka vrar tim gjysh 23 ka po diunt. Në fund fundit është një fakt personal. Çi i thotë birit të vet që ti shpëtove, por ne do pa tash. Gjyshin tim avokat në Vlorë e ka vrar dhe do nisej në aty do përfundonte, ku përfundon edhe 104 tjerë që u vran në ka qenë avokat në Prishtinë, por relativizon në gjë apo s'ka rëndësi. Un po them, un po them me atë konkret. Bash bash me katër të tjerë. Kush e vran? Ballistët. Emër, më duhet emër për mot jam emër për gjejës. Vizhdan Risilia. Shumë bukur. Ky ka ndonjë emër rrugë ky. Po po i bën bibliotekë ky. Tani më duhet. Vizhdan Risilia që absolutisht mund të ketë. Po ky pse duhet të ketë ky? Po Xhafer Deva duhet të ketë. Po po se duhet të ketë Xhafer. Këtë po thotë. Po them pse duhet ta ketë. Vetëm tjetër s'duhet të ketë asaj. Po ky është një fakt personal që unë nuk e nxorra tani për ta kundërvën ty. Nuk po nxjerrim fakte personale. Po se prandaj po them duhet studuar historia. Ne po them se Xhafer Deva ka krijuar divizionin Skënderbeu. Risilia nuk duhet të ketë. Ka sjell vullnetar kosovar, duke krijuar dhe probleme marrëdhënies midis shqiptarëve. Ka qenë në Berat, ka qenë në Vlorë. Ai nuk e ka fshehur të gjë tani. Ç'po themi ne? Nuk po e mbron njëri Xhafer Devën që vrau dhe kur i vran. Çu hak morr bëri punën. Rasti tën ti është detyra jote të shkruash për gjyshin tën. Kam shkruar, mos kimë. Nuk e di, ke shkruar me dokumenta me kështu. Patjetër. Po ngjarjet do nitet se. Na jesh ne, ne po lexojmë edhe ne. Gjendja në veprat e Verozhës është. Ky ishte programi për sonte që u mbyll në paqe me një diskutim, por u vendos paqja, lufta e dytë botërore, duket se mbaroi këtu, por jo, do të vazhdoj sërish me sa duket. Unë falenderoj shumë miqt që më bashkuan sonte, profesor Pëllum Gjufin, profesor Eshne Vila, Nikën, zotin Gens Polo dhe zotin Erald Kapri, e nisa me Hajrulla Çekun, ministrin e kulturës së Kosovës, kisha dhe Auron Taren që na u bashkua nga Bostoni. Të dashur miq, fundjava është përpara, shijojeni, shihemi të hënën, natën e mirë.